Në Shqipëri pozita vazhdon, opozita më falni, vazhdon të shpreh shqetësim në rritje për dështimin që sipas saj kërcënon zgjedhjet politike të qershorit. Kryetari i Partisë Socialiste Edi Rama i kërkoi sërish sot qeverisë që t'i jap falas, letër njoftimet e reja për ata që nuk kanë pasaportë, duke nënvizuar se zgjedhjet e ardhshme janë provimi i parë i Shqipërisë në NATO. Nga ana e saj qeveria përsërit angazhimin për realizimin e zgjedhjeve të lira e të ndershme. Korrespondenti Armand Mero njofton nga Tirana. Entuziazmi për antarësimin në NATO ja ka lënë shumë shpejt vendin problemeve të ditës. Shqipëria do të përballet së afërmi me zgjedhjet e reja parlamentare dhe ato shihen nga të gjithë si sfida e parë direkte për të dëshmuar vërtet kapërcimin në atë që po vlerësohet edhe si një epokë e re. Klima e drejtanishme dhe mosbesimi në rritje i opozitës lidhur me procesin e letër njoftimeve tregojnë qartë se deri në ditën e votimit jo gjithçka do të ecë sqetësisht. Kryetari i Partisë Socialiste Edi Rama tha sot se me hyrjen në NATO mbyll një proces historik për Shqipërinë, por dhe u rrit bara e përgjegjësive dhe detyrimeve për të garantuar standardet e lirisë dhe demokracisë, të cilat në vizioni i ai lidhen në radhën më të parë me lirinë dhe me ndeshmërinë e zgjedhjeve. Kur mbeten edhe vetëm 83 ditë nga të parat zgjedhjet e Shqipërisë në NATO, hija e dështimit këtij provimi të parë të demokracisë son pas antarësimit të NATO është për ditë e më kërcënuese. Pak ditë më parë, qeveria vendosi uljen e ndjeshme të çmimeve të letër njoftimeve për ato kategori qytetarësh të cilët i përkasin shtresave në nevojë, por për opozitën ky u cilësua një vendim gjysmak. Shumica konsideron se procesi po ecet normalisht dhe dje kryeministri Sali Berisha në festimet për hyrjen e Shqipërisë në NATO rikonfirmoi angazhimin për plotësimin edhe të standardit të zgjedhjeve. Do shkojmë drejt zgjedhjeve të 28 qershori. Për zgjedhjet të lira dhe të ndeshme. Por opozitën nuk e kënaq vetëm një angazhim i tillë publik. Kryetari socialist përsëriti sot kërkesën për dhënien falas të letër njoftimeve, duke cilësuar pagesën për to një taksë të mirëfill të vote të vënë nga qeveria. Ne e ftojmë qeverinë të reflektojë pa humbur kohë lidhur me gjendjen kritike të qindra mira zgjedhësve e zgjedhësve që për shkak të varfërisë nuk e blejnë dot kartën identitetit dhe për këtë arsye nuk mundet në asnjë mënyrë të humbasin të drejtën kushtetuese të votës. Nesër do të jetë vonë. Sipas socialistëve, numri i personave pa pasaportë është më i madh se ai i deklaruar, por vetëm pak ditë më parë Ministria e Brendshme tha se pas verifikimeve të kryera, ky pretendim i opozitës rezulton në i pavërtet. Për zërin e Amerikës, Armand Mero, Tiranë.